manière sepse është puna jonë e vërtet që bën. Et j'ai dit oui avec grand plaisir et grand intérêt. Dhe kam thënë po me kënaqësi të madhe, me interes të madh, do të marrë pjesë. Je pense que nous avons beaucoup de chance Mendoj që ne kemi shumë fat, shans, de pouvoir nous rencontrer autour de la musique që nëpërmjet muzikës ne të mund të takojmë et essayer de faire quelque chose entre non-voyants, malvoyants et voyants en Europe. dhe nëpërmjet muzikës ne të bëjmë diçka në Evropë me kontributin e atyre që kanë shikim të dëmtuar dhe ata që kanë shikim normal. C'est une grande expérience de vie aussi d'aller de pays en pays. Dhe natyrisht është një eksperiencë e madhe të këtë shkëmbejmë, të vizitojmë qytetet e vende të tjera. Parce que quand on ne voit pas, par exemple, c'est pas toujours facile pour nous pour se déplacer dans la vie en général. Dhe sepse natyrisht ku nuk shikon si puna ime, është shumë e vështirë të zhvendosës nga një shtet në shtet tjetër dhe natyrisht është eksperiencë. Et l'Europe nous ouvre les portes pour pouvoir accéder à tout ça. Dhe natyrisht është Evropa që na hap derën për pas këtë akses. Faleminderit. Merci. Merci. Faleminderit. C'est Nicolas, c'est vice-président de Vue d'Ensemble. Nicolas është nën kryetari I shoqatës Vue d'Ensemble nga Strasbourg, France. Bonjour. Mirëdita. Donc, cela fait 10 ans maintenant que l'association Vue d'Ensemble existe. Ka kemi 10 vjet që eksperiencë në krijimin e shoqatës Vue d'Ensemble. Et dès le début, ça a été cette mentalité de nous mélanger, de mélanger tous les publics, quel que soit le handicap, et où toutes nos activités ont pour très commun de partager les publics malvoyants, non-voyants et voyants. Nuk ka problem me këtë. Që në fillim ka qenë objektivi jonë që të përfshijmë në aktivitetet tona njerëz me shikim të dëmtuar, po edhe njerëz me shikim normal. Et durant toutes ces années, Dhe gjatë gjithë këtyre viteve, nous avons essayé de faire avec les moyens du bord parce que nous sommes vraiment partis de peu de choses. dhe natyrisht ne që në fillimet tona kemi filluar me gjëra shumë të vogla. Et à l'origine du projet, il y a 2 personnes, Yves Wansi et Caroline Sabirol. Në fillim të idesë tonë ka qenë vetëm 2, Yves Wansi, që nuk është këtu sot, dhe Carolina, që vetë e kemi filluar me 2 persona, që nuk shohin. On peut saluer le courage d'avoir osé se lancer dans une telle aventure. Dhe natyrisht I salutojmë për këtë kurajë që patëm që ne fillojmë një punë. Donc on a lancé des activités de tout type. Dhe natyrisht kemi bërë disa aktivitete të kësaj natyre. Et sans s'en rendre compte, quelque part, on a acquis de l'expertise dans différents domaines. Dhe natyrisht kemi krijuar ekspertiza në fusha të ndryshme. Un autre exemple, c'est Për shembull, donc la randonnée sur laquelle on a beaucoup travaillé. je n'ai pas compris. On a beaucoup travaillé sur la randonnée. Qu'est-ce que la randonnée? Qu'est-ce que ça veut dire? Hiking. Marcher. Hiking. Ah, ID. Hiking. Non, marcher. Hiking. Pra, kemi bërë aktivitete edhe në hiking, në randonike, në ecje për muare. Et donc à ce niveau-là, par exemple, on a développé un GPS Dhe natyrisht e kemi zhvilluar me GPS. adapté pour les personnes déficientes. Për GPS I adaptuar për njerëzit që kanë vështirësi. Ça s'appelle Pokémon. Merci. Et donc, on a été très surpris, mais à la fin, on a été honoré de se rendre compte qu'au niveau musical aussi, il y avait une expertise. Et on est donc aujourd'hui très heureux de pouvoir la partager avec d'autres chorales. Et Dhe gjithashtu jemi të kënaqur që edhe në fushën e muzikës mund të ndajmë këtë eksperiencën, kemi krijuar eksperiencë dhe